pra rubrika do t'jetë shumë ndryshe. Kësaj radhe do t'i kemi super qifte, të cilve do t'ja bëjmë një sfid, se sa e njohin njani tjetrin. E kemi një sfid për qifte, që sa e njeni ju njani tjetrin. Besoj që do t'pranojnë të ishit pjesë sfides? A po, pa tjetar. Pa tjetar, pëse jo. Okej, hajde të shohim sa për një... A, po fillon prej Agnesës, të parës. Tregom Agnesa, qysh jeni njoftu? Fakultet, ta kësha ditë kur sa kësha regjistru. Pa, e me siguri që i ka ra mirë, që vë dhjene. Që të dy jo, sa me ndonit që njeni njani tjetëri? Se di, mjaftu shumë për pësaj. 99.9%. Okej, kur është për vjetori i juaj? Me 15 janar. So? Pa e një martu? Po. Okej, për vjetori martesës? Për vjetori në martesës e kena me 8 shtator. Edhe një numër, me 7 shtator. Stavë se sa sëm një asan. Qka pëlqen më shumë të ajo? Të Agnesa pëlqen thjeshtësinë edhe që kujdeset për familje. Të Narcisi, nuk është mere madhë. Edhe sinceritetin ja du shumë. E cili është vesi më i keqë, ndo shta të them kështu i Agnesës? Agnesa nuk ka nëj ves të keqë. Dhe me thunë, perfekt. Mirë është, perfekt është njerë. Mi dojnë ku, ko qef. Ndë, drenë, drenë. Po, e vërtet është. Cila ka qenë puna e pare Agnesës? Agnesa u ka në shkollë të mesme, kur i na njëftu nga nuk u ka në të pënu. Nuk u ka në të pënu. Që kja? Unë kom fotografi, Sara. Tu, tani? Se për i kalzon, ta është ti. Që kom punu? Tani ki punu, nuk i di. Kom punu stiliste. Stiliste. Una, po. E narcisti fotografi që. Pëlqen puna që e bën, edhe sa i mbështetës për ta? Unë pëlqen puna, da më thonë, që e bën Agnesa, edhe mbështetës maksimum. Ta është fund me, kom fillu me shti edhe në rrugtimin e fotografis, që përbesoj që ka me konë një ndërfemnat mas sukseshme në bështre si fotograf e arshme. Po, më përqenë shumë edhe në beshtas në artisën se është një sen që mbetet, fotografia është një qas që mbetet, dhe më thonë, edhe e përkrohi shumë se edhe një farforme edhe onë e du fotografin edhe mirë që tash kom fillu edhe onë më mirë, se kom po që e pasna edhe një talent që në artisën më ka zbulju. Komplimenti që ti ja thua Agnesës e kësa i përqenë. A e kalzojë në që dhe është, shumë mirë përdo kështë i s'ki nevoj për sen. E vërtit, s'kore kena kuën pak se, da me thonë të limitu me, da me thonë i bisë si shpejt pak, i thëmë shumë bukur për dukesh. E tani edhe më s'më duk mirë, thëmë, hajtë në artisti ka thonë. Po te cila është një fjallë që i athu dhe që i pëlqen artistit? Unë i thëmë shumë, kështu që nuk e ditë që dhe me cikë ma përpora. Veshë një portrenirë, ka se sensë më të rejma mirë. E vërtit. Cilë është ushqimi preferum i Agnesës? Ushqimi preferum është pizza po besej. Po, i nartistë? Qifte! Si bështrena, në bështre kemi traditë qiftet. Kiko Ika! Kiko Ika i tine. Është e vërtet se dhe unë e vështrisë, kështë që s'kem ka brej. Në gjyra e preferum i Agnesës? E kuqja. Po, e vërtet. Po, i nartistit? E kaltërës. E vërtet. Sa është gjatësia e saj? Një 63, aso e? Jo, jo, rrët e pak! Qëta të kësë? E pas në zvukë gjushëm. Po e në artistit? Një është 80 votit. Një 83. Kur e ka ditë lidhje dhe Agnesa? Agnesa e ka veç një mujë para meje. Datën e njajt e kina, vitin e ndryshën, da me thonë Agnesa është me 8 janar. Cili është këngëtari i preferum i Agnesës? Blera. E vërtit, prej që jëmë ka në vogër, o zatë, kur një farëforme jam rritë me kongë të tina, kom vujtë me kongë të tina. Elvona Gjata. Elvona Gjata. Se po gjelozat? Se dishysh. S'ka nevojme. Jo. Një këshill për krejt ato qifte që me pas një lidhje të shëndosh, ashtu si që keni jo. Pësej? Da me thonë mi besu, njani tjetërit, me ditë në rukëtimin që e bënë gjatë krejtë kohës, me kanë jetë e bo rukëtimin edhe ajo është më rëndësi. Da me thonë mi besu njani tjetërit. Pa morë parasysh të qka, me qka përbolës, është mirë me konë i sinqertë edhe me konë
mbështet, se jeta ka shumë sfida, edhe të mirën edhe të keqen, do me thonë dush me koni njejt, nuk dush me ndryshu. Presim, presim. Lidhje në distancë. Hej, Albin! Përshëndetje! A je mirë? Mirë, dhe? Qysh e tu e kalu? Mirë, dhe mirë. Pytja e parë, sa po të mungon Albesa? Shumë. A je gati me të sfidu pak se sa për një Albesën? I thash Albesës, prej një deri në 10, tha 5 mundet me mjoft. A me ndonë që një ma mirë, a ma shumë, fakt? Vesh një anjo, jo 5. Vish një anjë. A pëjtohet? Po, unë jam shumë person interesant, apëden. Gjithë duhet me mlyp për me më gjithë dishka, dhe s'kallëzoj vetë kur në isen, apëden. Duhet me mjoft non-stop, me më kërku për me mjoft. Okej, Albesa, që sa njëni jo kështu me Albinin? Me Albinin njëf në fej 14 shkurtit të vitit 2020. U kanë shumë spontane në mënyra se qështë jemi mjoft. Më ka gjithë dikon TikTok, edhe më kanë ndjek atë normal, më ne edhe në Instagram, po së më ka ronë sy, edhe kur kom nisë me full me Albinin, më ka shkru për herë të parë në Snap, edhe ka pos bitmojen te për të keqë me flok dzeza, unë se kom njoft as një trokë, është e i bardë, edhe qështu se dijas qysh jena bo bashkë edhe qështu qysh kena vazhdu, as se kom pos me plan as sen, se dijam të bardë si kom pos shumë që. Ta ne jetë kanë thonë që të gjonë që se dënë e me, që ato që s'ki shefë me. A ke venu me janë gjyros flokët për në janë? Ja ku më gjyros se nuk i ka të veta që tash, se i ka pak ma të barda. Jo më dhe e bëtë zi me zërë. Edhe ti për hatër dash një zë pajtove, a? Po pajtova. Ja, jo, e tani e do. Të pysëm Albinin, se zakonisht djemë të janë ato që i harojnë datat. Albin, a mundesh me më tregu kur është për vjetori fejesës t'juv? A, se di. Se din? Me 14 korrik është, e njejta edhe okay. Që jena njoftu e kena lonë tani në korrik me ufeju me 14. Qka pëlqen më shumë të Albesa? Më shumë të pëlqen aktiri, sinceriteti, nervoza saj. Kjo nuk që të sot për me telefoni, vish live. Qa po e ki problemet që të cukur nuk po e në Kosovë? Valaj, pak shumë problem është. Atëherë, qka pëlqen ti ma shumë të Albini? Ma shumë të Albini pëlqej që gjithë fret me i thonën për me marrë risen. Abedin, ma kërkon edhe mendimin tem, nuk e bën asë një arë vetë një sen, pa e ditun ose pa më pytë mu e se qysh po menoj për shto. E vesi ma i keqë që Albinit? Se di, kur to shumë nervoz, më haron që jom gjallë kështu, si njeri më qëtë. E vesi ma i keqë që Albesës Albin? Nervoza. Komplimentit që i pëlqen Albesës kur ti ja thu. Kur e rritë mas nuk tonti, nuk shëp ku për tjera asë lukajti që të vënë, veç Albesën, dhe më thonë veç rëpën të flitëru. Okej, okay, komplimentit që i pëlqen Albinit kur ti ja thu? Menoj, kur i thamë, okej, okay, mirë të kom gjithë tyje, maj mirë i prej krejve, që kjo është? Që kjo është? Cili është ushqimi i preferum i Albesës? Pizza preferoni. Po, gjithë. Po, ndërsa ushqimi i preferum i Albinit? Flia. Ngjyra e syve të Albesës. E kartë. A tha? Ok. Po, Albinit. Albinit e kaft, pak ma e qelun se e jam ja. Sa është gjatësia e saj? Se ke matë kërë. Se ke matë kërë. Një të fejtë të shka. Sa? Aja ka qelu një të dhe të shka që të... Të dhejtë a qështave? Shtatë. Po, një 69, 70. Një 83, po. Sa? Ma ka përë. Që ashtu është se më ka poli të njëftim. Kur e ka ditë lindjen? A i malë me ndatat? Ja, dhe unë së moj. Albini? Albini e ka me 26 shtator. Këngëtari i preferum i saj?
Na kena dytë njëjt. Cilin? Ato është pjesin. MC Chopin, seksi. MC Chopin, po, po edhe Dafina Zeqiri gjithë. Prej ne derin 10, prej ne derin 10 sa me ndoni që e njoftet njani tjetrin? Deka 7. Ok, 8. Perfekt. Atëherë një këshill për çiftet që janë në një lidhje në distancë, për të dyve për juve, po duhet më pas. Këshill për çiftet në distancë është me i marrë senet pak ma easy, abdin, se nëse je në distancë me dikën, senet duken pak ma trona se qysh janë në të vërtet. Kisha thonë që me ma ka dole me i marrë senet, jo shumë me nervoz, se unë i marrë gjithë që ashtu nervoz edhe më shkojnë për drejtë, shkrejt senet. E kom për shtamu të punë në vëzë, për gjithë senë, për shtamu për Vanesa dhe për tirë në telefonë ose kur shkuun, na imi të punu për shtamu në gjemë, më së punë në vëzë, më së më gjithëzu, të sanë ja. Sa me nëni që dini për njani tjetërin? Unëm 40% besej. 90%. Kur është përvjetori e fejesës t'ju? Bala, unë se mojnë me mirë veç pekqyri në nozë, se pas ku më harru, 26. Kena shumë dota, që kena bëllë senë shumë, e për që ata... Asa to nuk i den. Okej, okay, që ka të pëlqenë më shumë të partneri? Të këmë pëlqenë gjithë shka, së mi me thonë që nuk më pëlqenë, nisa nuk më pëlqenë që kur bojna me dollë, më gutë shumë, a bën hajde ma shpejt se unë e heca dhe të lashtë. Qka të pëlqenë bra ty të kjo? A, dhe sielja, sielja ka shumë të mirë, edhe pse në gutë si ka i herë, po, ja dhe së më pëlqenë, se në vishë përbë e kërë. Cilë është vesë, ndoshtë ama i keqë që ka partnerja? Got a dhe s'full, kur ti biskas. Kur ti biskas, diçka, full, kjo s'full. E mu ma kup zemë, nuk kam qepë mu shty. Unë kom qepë me në luftën, ju me vesë. Qka punojnë edhe atë pëlqenë puna e partnerës? Po, kjo ka pëlqy, me shien e vetë, po, më pëlqenë. Edhe i një moj ka pak me arrit. Do më thonë, jem bështetë si saj? Po, shumë, më pëlqenë, edhe kom qef shumë me arrit ma nalë se une, kom qef me po. Dhe ma shumë kjo përfaqën tem, biznisit, ma shumë për kujdesit kjo, si sa unë. Po, ty atë pëlqenë puna e partnerit? Po, dhe që shë e ka punën zëtë njëshe. Kur t'ja njësë mu lodhë vish një qaja, qes, dhe relaxohet. Këto e kina. Pa s'ka gjejtë, dhe me dhe në gjejtë. Kine dëpt. Mas i vu shtres. Cila është puna e saj e parë që e ka bo? Puna e parë që e ka bo? Si të regohis. Ka mojtë kurs të holla vetë. Të holla vetë këtë më fillim. Të i lendita që e takonëm pak ma herët. E që ato e di, pisha të jushet e di, bështë të më pa që rajtë në i sen. A është të mjerë që të e dite. E puna e ti e parë? Po, më ka tregu, ka punu ka marjarë. Okay. Për malë me në dhe kjo? Po, e vërtet është. Perfekt. Shumë fillore, tani ku më kalëzu që ku mi që u bëmë, më në isha më shi gentleman, që ku mi që ku më bo. Që ku që ku shi më bo. Po, të me thonë ku jam kone dhe ku ku më arritë. Cili është komplimentit që i pëlqenë më shumë kur ti a thu? Jetrosh. Zakonisht unë gjithë ma bunë ojtë spira dhe e holë, e kërë të më thatë, i e trashtë është pak thamë, mirë. A unë ma shtroj ka i herë, veç mi abo qefin me po të lumë tërë. Qa e përqe kur të i thu? Kur unë e kam këtë qalën se shumë bëj hajgore me ta, e kur të bëjt nërvoz kë, ja bëj, për më së bëjt nërvoz se ty të kom princesh. Oke, okay, aki më vjen i nati, po veç, i raport që pika zek ne, më vjen i nati, veç për jajo. Ushqimi i preferu mi saj? Pizza, kjo sa është. Ashtë të tjetë? Po. E në ti? Ky, a shumë... Ky ki qenë ti preferan, po mas shumë ti qenë preferan. Mas ka arru. Jo, prit, se ky ki qenë ti donë. Pitet. Po. Bruma ti kam qef shumë. Po ka thonë krejt, mësa mësë me dit, ka thonë vish pite me dit për mu mjafton. Ngjyra e preferumës? Këtina është e kaltër, zakonisht i pëlqen. Jo, e zezna, se duk në i dëpt. Se ditit. A bo, jo, se gjithë ma buni kësha bishë të trenir ka të kaltër, ta? Pa, mo, jo mi trashe, kam qef zez, dërë. E bardë. Po, e bardha shumë. A përshë që ju në pëdima shumë veç? Pa e këqyrë heq, qëfar në gjyre i ka sy? Wow, kur s'ja di? Si... Jo, ti pës kur se kom qyrë në sy? Ka bëj më i zi... I pas ka li zi... Si zi të qelë për mduke ta, gjelë.
Planjoj ti kena. Që të di që fërkëm si të një. Për du me thoni ka si t'kaf, si grin. Bravo. Sa është gjatësia saj? 1.71. 1.70. Për pa kofër. Po e ti? 1.85. Po, për ti. Kur e ka ditë lindje? Me 25, 24 din. Unë e di se ka ditë lindje në 12 djetëtor. Këm qef i du surprizat shumë, edhe këm qef mi morë edhe mi jep. Këngëtari i saj i preferu? Kapital ti. Jo. Ujë kur njëtë se këmë për men. Zdi mund ke relëshën, a e për men, a se për men ke. A mon ashtë a e kona i këmë këmi relëshoj, a mo zakun ishtë. Hajdi du. A me të kalëzua? Butrën ti mire. Mo nuk e këqyrë kjo butrën ti mire, nas nuk e lëshën. E fshej të më qëto, butrën ti mire, na vjen këtë, veç duhet me të fshej. Po, këngëtarja e ti e preferume? Inca. Po, e vërtejta, përshëndas, shumë e du. Se ta në kohën ma bëllë shumë a Incën. Aja lë shumë bile. Ne i herë, aldën. Prej ne, dire në 10, sa me ndoni që e njoftet njani tjetërin? Unë e menoj të shtoqe. Unë menoj të teshe, ma shumë se kjo këmë ditë, edhe pëse më të zdem, veç ma shumë se kjo këmë ditë. Thonë jeni një super qef, me një energji shumë të mirë, po një këshil për krejt ato qiftet, për me pas një lidhje edhe një kontakt kështu si t'juve. Unë i kësha thonë veç dunu ma shumë në mëzvete, problemet e vogla të i kaloni shumë shpejt, se nuk javlen, kur e do një njëri me zemër, bo gjithë shkapër, të se pja vlejke. Me partnerin është mirë me kalu mirë, edhe ma shumë është mi kushtu rëndësi partnerit, se sa rrëth tona tjera. Krejt ka nga konflikte, këtë kena mos marveshja, normalisht. Po do me thonë fundin gjithë dojherë dhëtë me pas, me përfundu pozitiv. Edhe mos arroni se kurse dëni, mos e moni ofër vete me lëndu, po tregoni. Shumë e vërtetë.